Qeverisja komunitare sfidat e funksionimit të mekanizmave për pjesëmarrjen qytetare në qarkun e Korçës ka mbledhur së bashku në një takim përfaqësues të 6 bashkive të qarkut të Korçës. Përqafimi i një modeli të ushtrimit të pushtetit ndeshet sot me kontraste të mëdha të zbatimit, duke treguar nivele jo të kënaqshme të aktivizimit shoqëror e duke e kthyer qytetarin në njësi periferike ndaj vendimarrjes që ndikon drejt për drejt i jetën e tij. Rolda Çetën, drejtore ekzekutive e Institutit për Kontratën Shoqërore, që është organizatore dhe zbatuese e këtij projekti, qëllimi është lançimi i këtij projekti të filluar 2 muaj më parë, një iniciativë kjo e mbështetur edhe nga Lëviz Albania dhe Shoqata Gruaja në Zhvillim Korçë. Cilat janë pritshmëritë tuaja në përfundim të këtij projekti 9 mujor? Pritshmëritë tona është e para njërësht një studim dhe një panoramë e qartë se si është situata e qeverisjes vendore në bashkëpunimin me komunitetin në qarkun e Korçës, dhe së dyti ngritja e rjetit të agjendëve të ndryshimit, e cila është një risi në fakt për gjithë Shqipërinë në ngritjen e një rjeti të tillë, për arsye sepse angazhimi shtetar është mjaft i ulët dhe nga ana tjetër dhe nga ana e qeverisjes vendore është e para nevojshme për fshira më e madhe komunitetit në vendimarrjet dhe në proceset politikbërëse. Ky lloj projekti është hera e parë që zbatohet në një qark dhe pse pikërisht Korça? Në fakt është hera e parë që po zbatohet në nivel qarku, ka pasur iniciativa të ndryshme në nivele bashkish, por që jo në nivel qarku të tillë mbulimi. Korça në fakt është përzgjedhur sepse ka një larmishmëri të bashkisë, domethënë nëse janë 6 bashki në qarkun e Korçës, disa bashki janë disi më përpara te pjesa e përfshirjes qytetare e demokracisë së drejtë për drejtë dhe ka bashki të tjera të cilat janë dhe bashki të reja në fakt prej ndarjes së re administrative territoriale, të cilat nuk kanë pasur të njëjtin hap te pjesa e angazhimit qytetar në bashkëverisje. Korça është një nga qarqet që ka dhënë modelin e funksionimit mes njësive vendore dhe qytetarve, ishte e konkluzioni i disa pjesëmarrësve në këtë takim. Nëse pushteti vendor është në rrugën e tij të duhur, kjo është e qartë, mjafton që të ecësh nëpër të gjitha rrugët e qyteteve të qarkut Korçës dhe do ta ndjesh mënyrën se si është punuar për zhvillimin e rajonit. Predispozicioni, vullneti i përfshirjes të qytetarëve në vendimarrje nëpërmjet konsultimeve paraprake, ka bërë që qyteti dhe gjithë rajoni jonë të kenë një tjetër dimension zhvillimi. Unë mendoj që Korça është përpara. Dhe ka shumë gjëra për të përmirësuar në mënyrë të tillë që të ndërtojë marrëdhënie më të mira me të ardhmen. Niveli i njohurive të qytetarëve mbi format e angazhimit, pjesëmarrja në mbledhjet e Këshillit Bashkiak, në projektet e qeverisjes vendore, në monitorimin dhe vlerësimin e vendimarrjes së bashkisë, apo në problematikat më të shpeshta të hasura, është një tjetër arsye pse qytetarët duhet të jenë aktiv. Pra aktorët që neve kemi përzgjedhur janë nismat qytetare, pjesëmarrja e publikut me vendimarrje, këshillat komunitare të lagjeve. Sot nuk është se duhet të kemi një kryeplak, mund të kemi një person shumë të ri, që është energjik, që ka vullnet, që do të punoj, që do të që mund të kthyer nga Tirana me studime dhe është aktiv, do të kontribuoj tek një nga bashkitë e zonës pa të qarkut të Korçës. Duke u përfshirë, duke u si thua interkonektuar juve me bashkinë. Entela Maçka, kryetare shoqatës Gruaja në Zhvillim Korç, theksoi faktin se indiferentizmi shpeshherë i qytetarëve ndaj vendimeve që merren për ta duhet të jetë një tjetër arsye për t'i përfshirë ata në projekte kaq të rëndësishme. Gjatë implementimit të këtyre projekteve, kemi vënë diçka që është fakt, indiferenca e komunitetit për të bërë pjesë e bashkëqeverisjes. Kuptohet që rezultate ka pasur, por akoma ngelet shumë për të dëshiruar, shumë për të bërë. Gjatë takimit u diskutua nga pjesëmarrësit si do të punohet konkretisht me fokus grupet që do të ngrihen javët në vazhdim në bashkitë e Korçës, Pogradecit, Devollit, Maliqit, Ersekës e Pustecit. Si do të lumtohet në detaje sipas një kalendari ku janë pasqyruar qartë aktivitetet që do të përfshijnë qytetarët për realizimin e nismave qeverisëse me baza komunitare. Në fund të takimit u nënshkrua një memorandum bashkëpunimi mes Institutit të Kontratës Shoqërore, Këshillit të Qarkut Korçë dhe organizatës Gruaja në Zhvillim.